Imami Katadeja, Allahu e mëshiroftë, ka thënë: Ruajuni nga tekellufi, ruajuni nga tenettu. Tenettu nënkupton që të tejkalosh kufijtë në fjalë dhe vepra. Të përdorësh nocione të paqarta, të përdorësh shprehje të atilla, qoftë në fjalor, qoftë në shkrim, që nuk kuptohen nga masat e rëndomta. Pra, të thuash diç që të tjerët e kanë vështirë që ta ta kuptojnë. Prej kësaj gjëje ka ndaluar Muhamedi alejhi salatu wassalam, ngase konsiderohet formë e teprimit të urryer. Ka thënë tri herë, Heleke el mutenatti'un, janë shkatërruar ata që e teprojnë në shtrëngim. Janë shkatërruar ata që e teprojnë në shtrëngim. Janë shkatërruar ata që e teprojnë në shtrëngim. Pra, e ka përsëritur këtë gjë tri herë, për të na bërë me dije se vërtet ë ky gjest ose ky tipar ose kjo cilësi është e urryer dhe si besimtar ne duhet të largohemi prej prej saj. Kjo formë e teprimit në fjalë, në shkrim, në vepra, sikur në rastin e parë, ka shembuj se si konkretizohet. Dhe për hir të së vërtetës, ndonjëherë shembujt janë shumë të ngjashëm me tekellufin, ngase edhe, siç e thamë tash e sa herë, janë shumë të përafërta me njëra tjetrën në në domethënie. Është thënë se prej shembujve të tenettuit, prej teprimit, prej shtrëngimit në çështjet fetare, është kur ne bëjmë adhurime që nuk janë nuk janë fare të ligjësuara. Pra, bëjmë në emër të adhurimit atë që nuk është prej adhurimit. Ë është transmetuar një hadith që njihet si hadithi i Ebu Israilit dhe në cilin qëndron se pejgamberi alayhi salatu wassalam e kishte parë këtë njeri i cili ishte duke qëndruar në diell. Ishte duke qëndruar në këmbë, nuk fliste me askënd dhe ishte agjërueshëm. Tha Pejgamberi alejhi salatu ue selam, Çfarë është puna me këtë njeri? Thanë, Ja Resulallah, ky ka vendosur që në emër të adhurimit të veprojë kësisoj. Të gjitha këto veprime me përjashtim të agjërimit ishin jashtë vendit të tyre, ose, siç përmendëm edhe më parë, jashtë atyre kornizave fetare. Prandaj, Pejgamberi alejhi salatu ue selam i tha që urdhërojeni të hyjë nën hije, le të mos qëndrojë në diell ngase nuk ka arsyetim. E dyta, të ulet ngase nuk është në namaz, që të falet, prandaj përderisa nuk është në namaz qëndrimi në këmbë nuk i llogaritet ibadet. E treta që të flet ngase përderisa nuk është në namaz, atëherë heshtja nuk ka ndonjë nuk është adhurim. Dhe e katërta duke qenë se agjërimi ishte në vendin e vet, tha le të vazhdojë me agjërim. Pra i vetmi adhurim që ishte në kuadër të atyre suazave të pranuara ishte agjërimi. Andaj le të vazhdojë me agjërim dhe të gjitha ato adhurime tjera që ai, ato veprime të thënë më mirë, që i bënte në emër të adhurimit, të largohej prej tyre ngase ato nuk i pranohen si si adhurim.